Përshën detje, mirë se vini në videot e mia. Unë jam Rea, për të gjithë ju që nuk më njini. Dhe si që shikoni nga titulli, unë jam duke vdekur. Është dita e parë. Sot, më erdhën ato. Edhe ato. Ok, periodat. Edhe mund të them që po vdes. Ok. Mos ta bëj kaq dramatike, si është unë gjithmonë kur më vin ato, preferoj gjithmonë të pi një kafetin roz ose një rapidon dhe dhimbja pushon, por sot mendova mos të pi. Plus që më erdhën tani në mëngjes, nuk di ku ka farmaci këtu tek lagja e re ku kam ardhur dhe po i duroj dhimbjat. Mëngjesi im. Një tost dhe këtë me zjebër të rrit e vendimi preferuar tani. 3 hours later. Dhe jam akoma këtu dhe u trasha. Nuk e di po më dëm shumë barku dhe nuk e kuptoj se si po duroj dot para rapidol, por nuk duhet të pi sepse nuk e di ku është farmacia dhe përtoj shumë të dal jashtë. Tani po më mungon Ersi. Gjithashtu më mungon Ersi edhe pse unë gjithmonë ankohem dhe dua një person që t'i ankohem. Ky është problemi. Tani po rrija në Instagram edhe nuk kam lëvizur fare. Nuk e di në qofë se edhe ju bëni të njëjtën gjë sikur këto dy ditët e para, si kur thjesht nuk jeton. Nuk e di se si do bëj vlog, por normale do marrë një kohë për postaj, se nuk besoj të jem aq e fort, Rea nuk je aq e fort, kod bëzët se të dam shumë parko. Parko për toj të pi dhe uj, të qojnë. Sa po zjova nga gjumi, dhe më sanë, vezëm me gjumë mund t'i kalove dhimbjet, por nuk më flijet më dhe kam super dhimbje. Bëra shumë kesh me ndova se doja dilja, duke me nduar që po më stupja në kokur dhe isha mirë. Nuk jam mirë. Dhe nuk e di nuk po i duroj të dhimbjet, edhe pse nuk duhet të pimi latë që është një që nuk nga bën mirë kur jemi me ato. Unë do e pi të pak të nditën e parë. Një jetë kemi në fund të fundit, që ose kemi me këtë dhimbje që atër dhe jam zverdur, kam dhe ftot dhe vap në të njëtën ka dhe pse është mesi korrikut. Unë një sekund kam shumë ftot, pëste kam vap dhe nuk përri fare dot. Nuk e dini që ose të vazhdoj këtë video. Dhe kjo dalë pa tjetër që një farmaci dhe kjo gjëndë më bëllet këtu. Jam pra pun. Një gjë tjetër që mua më shqetëson shumë kur më vinë ato është pjesa e temperaturës. Kam ftohët, pas një sekunde kam vapë. Nuk e di, kam shumë keqë. Në më thënë gjithë përveç dhimbjeve këtë pjesë. Plus të me për të vjetë. Dhe nuk e di në qofë se është në vajzë tjetër që ndihet në këtë mënyrë. Dhe tani kam shumë vapë, nërë të njëjtë në kotë të vjen një si fto. Vdiqa. Dhe duhet të pi, do me thëmë pak shëqer, mëra amita, dhe doja shumë një komposton për momentin, por i bejthirje babi të vje dhe të mësi e kompost të pjeshke. I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fat. Tu kam një mask pastruse dhe fiksuse me argjili jeshile. Me do e përdor, sepse dim që kur vin periodat, fytyra jonë nuk është më e mirë. Fillon të dalin puçra, poret, mama është bërë shumë e ndyrshme, që kështu do përdor këtë argjilën jeshile. Edhe mirë ta përhapim. Është kështu.
për hap tani. Aromën e paska të lezeqme. Paska pak të rëndë, unë kur jam ato nuk i kam qep. Pare. Të ndihë aromën. Edhe ta aplikoj në këtë mënyrë. Duhet kisha furç, por e kam arruar te shtëpia e Ersit. Dhe e aplikova të gjithë, se që mund të vini re. Dhe të të mbaj rreth 10 minuta dhe pasaj të të shplaj. Dhe po filloj të ndjej që lukura ime, fytyra ime po ngrin. Besoj se dëgjoni këtë zhurmën super acaruse, po nuk kemi çfarë të bëjmë, duhet ta ndezim dritën. Do përdor këtë larsin e Skin Cold, që kur më vjen, domethënë është fundi dhe dy herë mund ta përdor, dhe nesër besoj në mëngjes. Por do më vjen një porosim nga një faqe, që mezi po pres të përdor, sepse kam përdorur produktet e së faqe, dhe nuk e di kam bërë shumë të kënaqur. Prandaj do provoj të larsin dhe të tjera, që do vinë dhe ndoshta do bëj një video. Sepse realisht më duhet larsi dhe është super i rëndësishëm dhe të gjithë duhet të shpenzoni për këto gjëra dhe të bini një larsi të mirë. Ja dhe fytyra ime si babe. Realisht e ndi shumë herë më mirë, të butë, të freskët dhe nuk e ti, nuk e kam në atë si vajnë, i ke prasë të shko rritë gjithë ditën shtrirë dhe është ajo va, po pas të e keftot, kur jeni me periodat, vetëm një vajzë më kuptoni dhe gra, ju bura dhe tjela nuk e ti, nuk dhe kuptoni kur këtë ndjenjë, pranda jo fitura super e butë dhe si bebë. Në qoftë se ju intereson, kur jam për periudha përdor gjithmonë linës, nuk përdor ndonjë gjë tjetër. Dhe besoj se dy pako më mjaftojnë, sepse kam diçka të veçantë që mua 3 ditë, ditën e 4 fillon të paksohet dhe ditën e 5 pastaj më vjen prap 2 ditë, domethënë ditën e 6 dhe të 7 sikur vjen prap. Dhe prandaj besoj se dy pako janë shumë të mjaftueshme. Edhe kështu, nuk e di, nuk është fare për tur pa ku ta di unë që të flasim për këto gjëra, por nuk folëm ne që jemi vajza kush do flasi, që kështu në qovë se keni siklete për këto gjëra, në ku ta di unë dhe thoni pse Rea foli për këtë temën, dhe ndoshta bëni, nuk e pëlqeni videon, apo nuk e di, mund të keni vretit e tuaja, nuk ka problem, mund t'i bëni, pranda jemi këtu që të dëgjojmë edhe vrejtje, që kështu në qovë se keni në një gjë për thënë, mund t'a thoni, s'ka para problem, por kjo është rutina ime dhe kështu e kaloj unë ditën kur jam e perioda, dhe pse jo, mos t'a bëjmë këtë, si kur jam e perioda, si kur, wow, t'a marrë këtë, t'a fusë në një gazetë, kur t'a ble në dyqan, apo ku t'a di unë t'u marrë një qantë kastile, apo e të tjera, apo mund t'a marrim, qoftë edhe në dorë, nuk ka asë një problem. Thjeshtë, unë kur dola, mora në fakt tani unë e para që po e them këtë gjë. Mora një qantë, kur vajta, sepse kam dy qane këtu lagje, të më thënë janë afer, dhe shofin ku ble, ku ti, ku kështu, ku ashtu. Këtë dyqani këtu, që kam përbalë, dhe më thënë këtej,
kam muhabet me pronarin, e kështu nuk do të më hapi ndonjë problem, por atje unë nuk iki, sepse nuk e di, më pëlqen më shumë një zonë që është këtu, për, do më të më njëmë për banjera tjetërës, dhe nuk doja që të shikon të që unë bleva dhe fajta anash. Nuk e di në qofë se ndoj që nga ju e pun këtë gjë, që nuk do që të mërzisi dyqanin tjetër, apo se zbleve këtu të mua, apo kështu, do më thonë, është lagje, që këtu ka shumë familjar, ka fëmi dhe i fusin hundët. Kurse, kur vete në market, ase të shanë kokën, merë, lëqe, s'ka të shumë, nuk e kam problem. Por të këto dyqanet e lagjes nuk e di në qose më kuptoni, bëse se më kuptoni. Më në fund e bleva se nuk jetoj më pa hekur. Mora këtë, e mora këtu të me dresea, 25.000 lek, keramik, dhe është kështu. Ma sugjeruan fakt dhe e kishe marrë edhe vetë një mikesha ime dhe më tha që merë se është super edhe më duket këtë gjaj mirë, është i rëndë më manë hekur se nuk jetoj më pa hekur do e provoj se nuk e kam provuar akoma dhe do ju them se si hekuros i bëra një ofertë Arionës dhe Ariona pranoj të më thënë do dalim që kështu do vishnem shpejt e shpejt dhe të dalim. Edhe pse jam me ato, do më një rapidon me vete, të dalim, të bëhem e fort, nuk do rikë tu të qaj, do dal. I ka të vishëm. Dhe qëfar do vesh? Do vesh këto gjinset. Që janë këshu gjata, në dini ju pse do vesh gjinset këshu, se do jem pak me rehat. Këto bluze nga Zara, këto janë të Bershkës, që janë super cute dhe shumë të bukura. Dhe këtë shamin që ka marrë tek 1.1 euro se i kam flokët pak të vajisur dhe kjo dhe rrugim, atleta dhe për të dalë po bëra gati dhe po dalë ja veshja ime i ka tani dhe dollëm tani duhet të nxitoj që të marrë kristalin dhe të arri në qëndër se Misha da vjen njëherë, se për është të jefës në kanë. Por besoj se vanojmë shumë vashtu, se edhe pak si mur jam që këshu. Ndë shumë. Misha da sa i ki arik në stati. Jolën, të shikojmë ndeshjen dhe të ikime qëndër përse unë realisht kam rëndu që të hapu me qofte dhe të pi frito Sa po ndalova Tani dollëm, këtu jam Ariola Ariola? Ariola nuk do të dali në video Sa paritëm që nga shumë qef I arrova fare Se nuk më mjafton të krevati që kisha shpi Për dhe të shtrisha këtu në qëndër Pritëm rachan të amuroshkor Edhe këshu po bëjmë të shetem e Mariolën që t'ju them që jemi me Anglin dhe unë po mendoja në shpi me këtë jem dhe di që do luaj Anglia dhe tjetëri nuk e di dhe t'asht dhe jemi me Anglin se mua më përqejmë filmat e vjetër Anglez Dhe për t'i qatësit Ka për? Kristensen Anglish? Tane? Po ham E dini të fortën e nuk dim qa kostumi ka Danimarka dhe Anglia Mendoj se është me të barë Danimarka, po feston ma A, e po tani e peti po si e zhuar, se bëri një gol Danimarka Hej, sa po arrita në shtëpi Erda vrap e vrap Edhe më loda shumë sot Më në fund, ula
Angra një bukë, o një bukë, bukë, sot. Angra një bukë me salsiçe dhe mora me dy salsiçe dhe aftje kushton të buka 2000 lek do me thëm, për të gjithë ju që jeni të interesuar në qëndër. Dhe ai nuk e dinte që më kisha dy salsiçe dhe bashkë 2000 lek. Sikur kisha një, kurse Ariola mori me një salsiçe e mori. Edhe i quajte 2000 lek dhe ma 2000 lek, që kështu. Ora me ty, që kështu në qofë se vini atje e merin e dy, se këte i paguan të kasa dhe të gjithë të kasa me dy, s'ke ke marrë me një. Tani nuk e dhjo, se mos e merin dhe s'keni leke dhe mos nuk e paguan i do dhe më tonë në reja që nga bërë. Po, nejse. Kurse krikot kushtonin 1500 lek, oke, që me me tishin shumë të shtrejnëta. Po, ishin nga gja. Kishin super punë, por, nejse. Aman, salqizet që mora unë ishë shumë të mira. Pak si pikante, po vetëm pikante nuk ishin, që kështu ju sugjeroj ato gjasë me pikante, do mund të thoni që ti pjeki mirë, kush do vina qëndra do me të këto jarë në këshilla që je preja. Dhe kështu, tani nuk e di, më pjetë vetëm uj, a shumë loda, a shumë vabë se këshi. Edhe për dark, do më thëmë qëfar dhe ha për dark, kanë gra ato dy salsiçat dhe panina aty edhe krikon. Dhe në fakt më ka zëmë pak bira dhe nuk ka ndjesi më të keqe sa të jesh me ato. Dhe dhe të këtë zëmë bira të jam pyrë këmbët, që këshu bëra shumë ka bim. Por nejse, dhe ha qërshit për dark. Edhe kështu, po shikoj disa video në YouTube, do heq këta vathet që po më rëndojnë ka shumë jetën time. Edhe kështu me zi po presto video të nesme, dhe mos të kem ka shumë dhimbja. Dhe funde do t'i fuse dhe nisi një rapitol, që t'jem rehat, dhe të qoj ditën para. Kam shumë gjëra, shumë projekte për të bërë. Me zi po presto, seriosisht me zi po presto, por në fakt, e me lumtur se e hoqa ditën e parë. Kur kalon ato them shqyri hoqa. Yeah, and dear. My days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. Tani që porrim më nisëm dhe dhimpi, tani në dark, kam shumë zërëshi, e vap, oh, zot. Ju rej, kur më vinë ato, kur është vap, kur është verë, e u rej. Në dimër që më mirë se keftot, rrinë krevat, me batanie, shkonda një film, nuk e ti, kurse tani në verë. Nuk e ti, po ishte një shumë me çuditshme. Edhe kështu, tani po ju tregoja se po bëja një plan për videot që do bëj. Data 7, sot u hodh videoja. Datën 8, kemi këtë video që po bëj tani për periodat. Tani them të mbyll vlogun, nuk mundem më pare, jam shumë e lodhur. Po vetë ora 1 dhe më nisën dhe ethet, që kështu po iki. Ju lutem të bëni like videos, të më ndiqni këtu në YouTube dhe në Instagram, dhe shihemi në vlogun tjetër, shpresoj që të jemi më mirë. Natën!